Këtë të ditë në Francë u zhvillua raundi i parë i zgjedhjeve lokale ku Fronti Nacional i Marine Le Pen, një parti ekstremi të djathtë që kundërshton emigracionin, është më i votuari në të paktën 6 nga 13 rajone në Francë. Këto zgjedhje ishin një test për mbështetjen e publikut ndaj qeverisë në përgjigje të sulmeve të 13 nëntorit. Republikanët e qendrës së djathtë, udhëzuar nga ish presidenti Nicolas Sarkozy, renditën të dytët përpara Partisë Socialiste në pushtet, të paktën sipas exit polleve të dalë më njëherë pas mbylljes së kutive të votimit. Fronti Nacional kishte marrë rreth 30% të votave, Republikanët e Sarkozy me 27% dhe të tretet renditen Socialistët e presidentit François Hollande me 22.7% të votave. Duke u drejtuar përkrahasve të saj, Marine Le Pen tha se nga zgjedhjet e së dielës ka dalë një rezultat i mrekullueshëm që provon se Fronti Nacional është partia e parë në Francë. Raundi i dytë i zgjedhjeve mbahet një javë më pas, më 13 dhjetor.